Edi Rama flet për herë të parë pa protokoll. A u rikthye kriza politike me ndryshimet kushtetuese? Pse u ndryshua kushtetuta pa konsensus gjithëpërfshirës, vetëm pak muaj para zgjedhjeve parlamentare, si po i lexon Edi Rama mesazhet e ndërkombëtarëve, mesazhet e forta të Yuri Kim dhe përgjigje e kryeministrit? Kush është opozita për Edi Ramën? Ajo në parlament apo ajo jashtë parlamentit? Presidenti nuk u shkarkua nga mazhoranca, por tensioni mes tij dhe Metës është përforcuar. Me kë e ka betejën Edi Rama? Me Ilir Metën apo me Lulzim Bashën? Zgjedhjet e ardhshme dhe platforma që kryeministri u prezanton shqiptarve, ai ka mbajtur Edi Rama premtimet para shqiptarve. Menaxhimi i situatës së COVID-19 dhe të pasojave të tërmetit të 26 nëntorit. Na ndiqni këtë të premte në orën 25:15, flet në një intervistë pa protokoll kryeministri Edi Rama përballë gazetares Anduela Andreu.